Bërë ti bëjtë që duash, pas në peti do më shofi Kjara. Do frimzohet. Kjara është umarë, Kjara të umarë me qapaqullen, s'ka ko. Si? Kjara është umarë me qapaqullen. O, Luiz. Rezistoj dot. Vetëm... E vetëm e gjënë të cilën ti nuk mund të më kapësh mua, është kjo lloj fushë. Pak çakmakun të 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 Kështu që nëse do të më vësh mua në sede që unë bëj lajka, nuk më vë dot. A provoj, ma mundu me të kapë të kjo fusha jote. Po jepi. Po pse s'duket se jam dyllana? Në çfarë e bën atë? Po si e fare. Po kështu si da derpja gjatë. Në lëmi. E gjon më Kristi. Gjyti, gjyti. Lajka thotë. Ka përveç është shumë shishë në gjyti. Mă pëlqen si e kryr. I vetëm nga që tre, nga të katër. Po të kanë Kristi, më pëlqen si e kryr, një i kjetë. Se që ka Kristi? Fjate. Se dhe disa banori ka i kësho. Si? Dhe disa banori ka i kësho. Pa ndjerë, pa kuptuar fare. Se i thot e Kristi, më pëlqen si e kryr. Sa vetave i ke përmtuar finalen ti dhe se janë më në këtë shpi? Ore, unë se jam po nuk përfarsoj publikur në dhe. Po atëherë? Që do të tuash të shumë një hyrë shumë banorë? Se janë njërë që budalejnë, të ndojë se i ka një gjë në dorë, qëfar i ka një? Ti do të tuash shumë një hyrë shumë banorë? Jo, ti e kupton kur janë të gabua dhe im shtetë nga bimin e tyre që i me dalë jashtë. Sinqerisht, Ronaldo nuk është duke gabuar. Ha? Nuk është duke gabuar. Ronaldo? Ronaldo ka gabu ditën që ka venos me artë këtu. Jo. Gabimi maj malë jetë. Shumë mirë ka bërë. Shumë mirë. Ha, bo, bo, e li prajmi në isë. E më prandaj. O, bo, bo, sa i dukë shumë mirë më krisë. Sko të... Vecë të më rejë. Do të rallu ty e fi prajmi në isë. Ja, më së vitë me, më s'po bëgjë, bëra gjë. A jam në mini, am pëgjë. Vazhdoni. Me në mini, pa në mini, pa prajmi. Vazhdoni telenovela. Pa telenovela. Nga të regoj qitë në argumenta, qitë të në vetë. Për ti të ti turja unë ti... Për vetë të tuash, të një të fjallia, di të shpjegosh. Kujtë? Shpjegoj. Po, të në velen që fillua të jashtë. Shumë buko. E të shtë takon të tani? Që më takon mua. Po, vazhdojmë gjë? Së më duket që e shumë e bukur, dhe shtu të në velje me reality show. Pra, e mbaruam, e mbaruam. Ti që problemi kere? Ska mbarua, ishë problemi. Ska mbaru të e ku e pejtë si mbaroj? S'ka mbaruar. S'ka mbaruar, pa? Me do shikojmë. Vetëm për ty do t'a mbaroj, vetëm për ty. Po mirë të bësh. Që mos më qash kokën ma. Do më përforcosh. Kesh dhe një argument të ri përves këtyre. S'ka mas një argument të ri, ma. Të tyre dy fjallë. S'ka mas nevoj farë për argumentat të ri. Mësuar dy fjallë ke mësuar, Kristi. Të lutem. Dy fjallë. Lutem, Kristi. Dy fjallë godice janë mëse i nëfë. Ka më vranë të fjallët e tua. Nuk më kam vrahë mua fillimet. Me arogantë të dëndë. Që si dhja tipat e tjerve, arogantë. Duh, fodullëk arogantë. Po, kujtë. Në ekstrem. Nga shpego, pra. Përvec e ta thuash dhe jepi shpegje. Kristi. Pikona të që në vëruj? Në. Për vjedhin da se për i marim dhe mëndë. Që t'i bëjmë të një? Dodhin të. A jetë. Për që të të thuja unë t'ingën të kitares. Ajo këngë më bëri që të doja të zjojësha nga gjumi, po s'donë të truri, s'donë të trupi, ishte një problem shumë. Bolle të rëzohë. Po është me qumë është... Po është me qumë është tëftot, edhe nuk është e shkrim. Për të do të thore unë tingujt e kitares... Ani të do të përdorë kja. Kitares... Do të përdorë. Për të më hapër shë të ofit. Mishe për hapër shishë. Naldo. O shpirt. Si të vjeshtë sot? Aqë mirë, sa nuk e ke i dëmë. Thank you.
Bah, helma pasa bërë. Hmm? Helm. Shumë e fort. Mirë më ngjesh njerëz. Më ngjesh njerëz të bukur. Mirë më ngjesh Shqipëri. S'ka bën Jori. Jori.